Kemë në orë të gjamia më e modhe në Balkan, të gjamia namazgjos. Këmë folë namaz edhe na për gjamia të Evropës, dhe si që kjo gjami pasha të modhe në zotë halonje se këmë po. Êshtë edhe gjamia edhe kuvendi Republikës Shqipërisë. Dhe më thonë, viq disa që thëmë në Kosovë do gilindera i ndoj. Për një me të mahnit kur eshe. Apo afro është pak e këzën. Ha, bismillah. Përshëndetje muslimi dhe shikues të shqiptarë që krejmë nga Onar Lindis. Sot e në orë në Tiranë, e në orë të gjamia më e modhe në Balkan, të gjamia namazgjos. Ku edhe para disa ditëve, ke edhe vetë presidenti Turk, Recep Tayyip Erdogani, edhe bu një hopin e gjamis. Por na sot e në orë, me hira të mërë dhe gjamis, edhe me kësyrë se qyshe gjamia si mrena si ashtë, për ma shumë detajer e një meneve. E ta shena të shku para gjamis. Hadë një meneve. Pasha zotin e madhë që të vjeti këm bo, këm shetit, jem shku, këm marrë pjesë, këm falë namazë edhe na për gjamia të Evropës, dhe si që kjo gjami pasha të modhin, zot, halonje se këm bo. Me pas tërtira të rreth, me bukurin, e sojna, mashallah. Shonja pusht kem byllë, nuk i di përshar arsujen, nështë ta se mdoget e pashe ko halo punime, dhe kjo është abdëshonja jashtë. Bismillah. A, buku, a mod, që kam pëlqej mas shumë ti? Tek gjamia namazgjos, ke kjo pjesa këtu. Nuk po him për kësaj derës këtu që është para gjamis, po dëna me shku për kësaj anës tjetër se kur hinë mrena, fa bukurie, zote, ajre buft. Po ashtët, po thuaj se me një borë shumë ofër, është edhe gjamia edhe kuvendi Republikës Shqipërisë. Dhe më thonë, viq disa që thëmë në Kosovë do gilindera i ndoj. E tash, shkujna në këtë pjesën që për një me të mahnit kur eshe. Apo afro është pak e këzën. Ha, bismillah. Wow, shuar pomi. Pasha zotin e madhë, halo që si pomi e poskëm. Dhe me thonë, këtu pjesa për më fol. Flamuri jonë i shqiptarëve dhe flamuri turkë. Këtu dhe me thonë, nëse nuk e bëjë qëtojnë një për dy venëve ku monë fjallim. Huzha. Nuk i dija në levin me gjiru dhe mrenda, po me vetë morës është. Qëfar pomi për mrenda gjamis, aja tja është veni ku matë hëtbja, aja është ku prinë hoxha namaz. Në shëritën e kajtër dhe pas ka me ndosë, nështë është kokullë turistave që mos me vazhdu. Ma ne janë e bishë për namaz, nëse nuk avaj. Na pëtëm, edhe po nalojnë me kalu shiritën e kalëtëm, hajtëm. Edhe kjo është nëse nuk avaj, po edhe kjo është për fjallim. Ma në hoxha fjallim. Qëllë hytbe edhe kjo, për hytbe është ajo, për ditën e gjumo. është ajo hytbe. Selam aleikum. Në thonë kati dytë, që është dimë është edhe për femra, shkrimi në gjuhën arabe, pro kjo është gjamia e namazgjos, këtë në Tiranë, se me ta pa komend, pa test. Qka paska
edhe diçka tjetër te xhamia këtu, cilat janë zoj, cilat janë shtëpi për zoj. Për zoj. Më thonë një që të, dy atë janë altë. Edhe është një për xhamijave më të mëdhoj, janë Balkan. Edhe në këtë anë e knena, pas ka shtëpi për zoj, pas ka menu edhe për zoj. Fat pomi për mbranda xhamis, aja tja është veni ku ma të hëtë bja, aja është ku prin hoxha namaz. Në shëritën e kajtët e pas ka mendosë, nështë është kokur turistave që mos me vazhdu, ma ne janë e bishë për namaz nëse në gabaj. Na pëtëm edhe po nalojnë me kalu shëritën e kajtët, hajtë. Edhe kjo është nëse në gabaj, po edhe kjo është për fjallim. Mon hoxha fjallim. Qëllë e hytbe dhe kjo, për hytbe është ajo, për ditën e gjumoh. është ajo hytbe. Selam aleikum. Selam. Farë poni. La ilaha illallah. Të më thonë kati dytë. Qështë e dimë është edhe për femra. Shkrimi në gjuhën arabe. Pro, kjo është xhamia e namazgjës këtu në Tiranë, se meta pa koment, pa test. Oh, çka paska edhe diçka tjetër te xhamia këtu, cilat janë zoj, cilat janë shtëpi për zoj. Për zëgj. Më thonë një që të, dy atë janë altë. Edhe është një për xhamijave më të mëdhoj, janë Balkan. Edhe në këtë anë e knena, pas ka shtëpi për zëgj, pas ka menu edhe për zëgj.